Vetëm disa orë përpara përfundimit të afatit për miratimin e tre ligjeve që kërkojnë shumicë të cilësuar dhe që janë kushti Bashkimit Evropian për marrjen e statusit të vendit kandidat më 20 nëntor, ambasadori i OSBE-s Eugen Wolfart lëshon mesazhin e fundit në adresë të dy forcave më të mëdha politike. Do të ishte një zhgënjim së pari për vetë shqiptarët, sepse rruga e integrimit evropian është një synim kombëtar. Prezenca e OSBE-s përmes mandatit të saj ndihmon në ngritjen e themeleve për të bërë të mundur progresin e reformave. Ne kontribuojmë në masë të madhe, por në fund të fundit ky është një vendim që duhet ta marrë vetë Shqipëria dhe ky vendim duhet marrë në parlament. Shpresoj vërtet që ky vendim të merret sot. Komisioni Evropian e ka vënë tekstin tek këto tre ligje dhe sërish, ashtu siç bëra edhe në fillim të kësaj jave, unë do të bashkohesha atyre që ftojnë që koha të përdoret më së miri dhe vendimet të merren në kohën e duhur. Ajo ditë është sot. Ambasadori OSBE-s i bëri të qartë klasës politike dhe pasojat që do të ketë Shqipëria nëse tre ligjet e kërkuara nga Brukseli nuk miratohen. Gjithçka sipas tij do të përkthehet në mungesë investimesh në procesin e reformave. Viti i ardhshëm është vit zgjedhjesh. Më pas, me sa duket, do duhet më shumë kohë për të bërë përpara në rrugën e integrimit evropian. Kjo mund thotë gjithashtu që koha që po kalon nuk investohet siç duhet në procesin e reformave. Unë jam ndërkombëtar, por nga këndvështrimi im, populli shqiptar e meriton progresin. Këto deklarata u bën nga kreu i OSBE-s në Tiranë gjatë një vizite në qendrën sociale në shërbim të komunitetit rom në zonën e Kino Studios.